dashur, jemi në katin e 8, 565 metra në nivelin e sipërfaqes tokësore. Minatori, përveç se është punëtor i rëndomt, karakterizohet edhe me disa veti tjera, sepse prej tij kërkohet një aftësi trupore, shëndetësore, a njëherë kërkohet edhe aftësi profesionale. Nxjerrja e këtyre metaleve të çmuara i ka jap botës shumë zhvillim dhe shumë teknologji sot që i përdorim ne, falë punëve të minierës dhe falë sakrificës së minatorëve. Profesion ma i shtirë, nuk ka ma vendim i shtirë është me vendos me punu minierë, do bon dallimi te toka edhe nën toka. Minatorët e Kosovës kanë jap shumë për shtetin e Kosovës. Minatori ka pas, ka punu 12 muj, një vit, ju kanë gje 18, një vit e gjysë. Si minator që 25 vjet si punoj këtu, ka vështirësina, ka rreziqe. Në horizontin e 11, minatorët hipin në lift për të dalë nga miniera.